Pranimin në spital me urdhët të spitalit pa frenime. Paragrafi 37 i aktit për shëndetin mendor 1983. Përse jam në spital? Ju mbani në këtë spital si pas urdhërit të gjykatës? Gjykata thot se ju duhet të mbani këtu si pas paragrafi 37 të aktit për shëndetin mendor 1983. Kjo quhet urdhër, urdhër spitalor. Kjo do të thotë se dy mjekët e kanë njoftuar gjykatësin se ju keni çrregullime mendore dhe se ju duhet të qëndroni në spital. Sa kohë do të qëndroj këtu? Fillimisht ju mund të mbani këtu deri 6 muaj në mënyrë që të merrni mjekimin e nevojshëm. Gjatë kësaj kohe, ju nuk duhet të dilni nga spitali, përveç nëse personi përgjegjës për kujdesin tuaj, klinicisti, në klapa klinicisti juaj përgjegjës, ju thotë se mund të dilni. Nëse përvoni të dilni nga spitali, stafi mund t'ju ndaloj. Edhe nëse dilni, ata mund t'ju kthejnë mbrapsht. Çfarë ndodh me tutje? Klinicisti juaj përgjegjës ju tregon nëse mendon se ju jeni në gjendje të mirë që të dilni nga spitali. Nëse klinicisti juaj përgjegjës mendon se ju duhet të qëndroni në spital më shumë se 6 muaj, ai mund të përtërije qëndrimin tuaj edhe për 6 muaj të tjerë dhe pastaj edhe për nga një vit. Klinicisti juaj përgjegjës do të bisedojë me ju lidhur me këtë nga fundi i çdo periudhe. A mund të apeloj? Po, ju mund të kërkoni nga gjykata që t'ua shqyrtojnë çështjen. Përsëri, nëse dëshironi të bëni këtë, ju duhet të bëni shpejt dhe të kërkoni ndihmë nga një avokat. Pyetni stafin e spitalit lidhur me këtë dhe ato do t'ju jepin një plelpalosje tjetër. Për ta bërë këtë, ju duhet të kërkoni nga drejtuesit e spitalit t'ju lejnë të dilni nga spitali. Këtu mund ta bëni në çdo kohë. Drejtuesit e spitalit janë në komision i veçantë i hapur brenda spitalit për të vendosur nëse njerëzit duhet të mbahen akoma në spital. Ato do të dëshirojnë të bisedojnë me ju para se të vendosin nëse ju lejohet të dilni nga spitali. Nëse dëshironi ta bëni këtë, ju mund t'ju shkruani atyre ose mund të pyetni një anëtar të stafit për t'ju ndihmuar. Të kontaktoni drejtuesit e spitalit. Pas caktimit të urdhërit të spitalit për 6 muaj, ju dhe anëtarit më i afërt familjar mund të kërkoni nga tribunali që t'ju thotë se ju nuk duhet mbani në spital. Kjo flet palosje ju shpjegon me poshtë se cilët janë anëtarët më të afërt të familjes tuaj. Që është tribunali dhe çfarë ndodh? Tribunali është një kuadër e pavarur e cila mund të vendosë nëse ju akoma keni nevojë për të kujdesur. Ky kuadër do të mbajë një mbledhje me ju dhe me stafin që ju njeh juve. Kjo mbledhje quhet seancë. Nëse doni, ju mund të kërkoni nga një person të vijë në seancë për ju. Për të ndihmuar para seancës, anëtarët e tribunalit do të lexojnë raportin lidhur me ju dhe kujdestarin tuaj. Njëri nga anëtarët e tribunali do të vi të flasë me ju. Kur mund të aplikojt të tribunali? Pas 6 muajve të lëshimit të urdhërit spitalit, ju dhe një anëtari familjes tuaj mund të aplikoni të tribunali një herë në 6 muajt. Që të dy mund të aplikoni një herë për çdo vit që mbani në spital. Nëse doni të aplikoni tek tribunali, ju mund të shkruani në adresë.
dhe tribunal, servis, klapa, shërbimi, tribunal, PO, BO, X, 8, 7, 9, 3, 5, Flor, Leicester, LE 1, 8, BN, telefon, 08, 4, 5, 2, 2, 3, 2, 0, 2, 2. Ju mund të kërkoni nga avokati që ju shkruaj tribunalit për ju dhe t'ju ndihmoj në seancë. Autoriteti i shërbimeve sociale dhe shoqata e drejtësisë kanë një listë të avokatave të specializuar për këtë shërbim. Ju nuk duhet të paguani avokatin për këtë ndihmë. Ky shërbim është falas në bazë të skemës për ndihmë ligjore. Çfarë mjekimi do të më jepet? Klinicisti juaj përgjegjës dhe një antar i stafit do të bisedoj me ju lidhur me ndonjë mjekim të nevojshëm sipas mendimit të tyre. Në të shumtën e rasteve ju duhet të pranoni mendimin e tyre. Pas 3 muajve ekzistojnë ka rregulla tjera të veçanta lidhur me medikamentet ose ilaçet që ju jepen për çrregullimin tuaj mendor. Nëse nuk i merrni medikamentet ose ilaçet ose jeni shumë të sëmurë për t'i marrë ato, një mjek i cili nuk është nga ky spital do t'ju vizitoj. Ky mjek i pavarur do të bisedoj me ju dhe stafin e spitalit që ju njeh juve. Mjeku i pavarur do të vendosë se çfarë medikamentesh ose ilaçesh do t'ju jepen. Këto janë të vetmet medikamente ose ilaçe që mund t'ju jepet për çlirimin tuaj, përveç nëse është rast urgjent. Mjeku i pavarur quhet SOAT, në klapa mjek i caktuar për një mendim tjetër, dhe është i caktuar nga një komision i pavarur i cili e monitoron mënyrën e zbatimit të aktit të shëndetit mendor. Ka rregulla të ndryshme për disa mjekime të veçanta, siç është terapia elektrokonvulsive, në klapa ECT. Nëse stafi mendon se ju keni nevojë për një nga këto mjekime të veçanta, do t'ju shpjegojnë rregullat dhe do t'ju jepet një fletë palose tjetër. Njoftimi i anëtarit më të afër familjar. Një kopje kësaj fletë palose do t'u jepet një personit të cilin akti i shëndetit mendor konsideron si më të afërmin e familjes tuaj. Është një listë njerëzve me aktin e shëndetit mendor që konsiderohen si anëtarët të familjes tuaj. Zakonisht personi që është në krye të listës është anëtari më i afërt, familjar. Autoriteti i shërbimeve sociale mund t'ju jep një fletëpalosje e cila e shpjegon këtë edhe se çfarë të drejtash ka më i afërt i familjes tuaj në lidhje me këtë, në kujdesin dhe mjekimin. Nëse ju nuk dëshironi që ky person të marrë një kopje të fletëpalosjes, ju lutem tregoni infermierit tuaj ose një anëtari të stafit. Ndërrimi i anëtarëve në të më të afërt të familjes, nëse mendon se ky person nuk është i përshtatshëm të konsiderohet më i afërt i familjes tuaj, ju mund të aplikoni tek gjykata e qarkut për të konsideruar një person tjetër si më të afërm familjes tuaj. Autoriteti i shërbime sociale mund t'ju jep një fletëpalosje e cila do të shpjegoj këtë. Letrat e juaja, të gjitha letrat e marra gjatë të qëndrimit tuaj në spital, do t'ju dorëzojnë juve. Ju mund t'ju dërgoni letër çdo njeri, përveç do njëri që ka pohuar se nuk dëshiron të marrë letrat nga ju. Letrat që ndrojnë këtu, letrat dërguen këtyre personave mund të ndalohen nga stafi i spitalit. Kodi praktik.
Kodi praktik është ai që jep këshilla lidhur me aktin shëndetësor mendor të përfshirë në kujdesin tuaj. Ata duhet të marrin parasysh se çfarë thotë kodi kur të marrin vendimin lidhur me kujdesin tuaj. Nëse doni, ju mund të kërkoni të shihni një kopjo të kodit. Si të ankohen? Nëse doni të ankoheni, lidhur me ndonjë pakënaqësi që ka të bëjë me kujdesin dhe mjekimin tuaj në spital, ju lutem bisedoni me një antar të stafit. Ata mund të rregullojnë këtë çështje. Ata po ashtu mund t'ju japin informacion lidhur me procedurën ankimit të spitalit, të cilët mund të përdorin për të zgjidhur pakënaqësitë tuaja nëpërmjet të quajtrit vendim lokal. Ato po ashtu mund t'ju tregojnë për personat të tjere që mund t'ju ndihmojnë për t'u ankuar. Ju po ashtu mund të ankoni tek një komision i pavarur. Komisioni i pavarur e monitoron mënyrën e zbatimit të aktit të shëndetit mendor për të siguruar përdorim të drejtë dhe kujdes të duhur ndaj pacienteve gjatë qëndrimit të tyre në spital. Stafi i spitalit mund t'ju jep një fletë palosje e cila shpjegohet se si të kontaktoni me komisionin. Ndihmë dhe informacion të mëtejshëm. Nëse ka diçka që nuk kuptoni lidhur me kujdesin dhe mjekimin, një anëtar i stafit do të përpiqet ju ndihmojë. Ju lutem kërkoni nga një anëtar t'ju shpjegojë nëse ka diçka që nuk kuptoni. Në fillim palosjen që nuk kuptohet. Nëse keni ndonjë pyetje tjetër që nuk ju ka përgjigjur fletë palosjes, ju lutem kërkoni një kopje të kësaj. Fletë palosje, nëse i duhet edhe dikujt tjetër.